Një nga çiftet më të njohura dhe po ashtu më të dashur për publikun ishte padyshim ai mes aktorit të humorit Bes Kallaku dhe këngëtares Gjensila Mërtezaj. Por pas shumë vitesh bashkë dhe pas rreth 7 vitesh të martuar dhe prindër të dy fëmijëve, ata ja drejtuan gjykatës për të kërkuar divorcin. Një lajm që i la të trishtuar fansat e tyre, teksa asnjë prej tyre nuk doli kurrë të sqaronte apo të deklaronte qartësisht se po, martesës së tyre i kishte ardhur fundi. Gjensila Mërtezaj ishte ajo që fshill çdo foto në lidhje me Besin, por në mendjet e Rozës përfolur për një ribashkim të mundshëm mes tyre, edhe pse Besi dhe Gjensila po vazhdojnë të qetë duke mos i dhënë shpjegime ndjekësve të tyre. Teksa një numër i madh i njerëzve ka reaguar mbi këtë situatë, Gjensila Mërtezaj ka vendosur të publikojë një video nga prapaskenat e koncertit të saj, ku shihet të rregulluar në çdo detaj. Nga ana tjetër, Bes Kallaku nuk i ka fshirë fotot që ka pasur me Gjensilën kur njoftuan se do të martoheshin, e as ato kur njoftuan se do të bëheshin prindër për herë të parë. Nuk dihet se si çifti i ka marrë dhënjet, por diçka është e qartë në rrjet. Fansat e tyre i duan përsëri bashkë.